domethënë që mos jetë drejt për drejt edhe i partive politike ky president nëse vendoset konsensual. Pra, të mos jetë drejt për drejt pe i kryesive, për shembull, partive, të mos jetë nën kryetari i tyre apo kështu shumë i afër, që vjen pe i ranxheve, strukturave të partive. Mos jetë i tillë. Zotëria Dixhiku është i pranueshëm konkretisht nëse propozohet si kandidat për president? Nuk e di, nuk kemi folur në këtë dimension. Unë sapo e thash të kundërtën. Domthonë tash jemi në dy pista kemi qenë. Pista e parë është nëse është politik. Nëse është politik, lëvizja vetë vendose ka shku me propozimin e vet. Megjithëse një propozim që më lëpshin edhe për me qenë kryeparlamentar. Tash nuk e di pse s'po pëlqen mos me qenë president, nëse më lëpshin me qenë dhe ishin del me të votojmë nëse je kryeparlamentar. E tash, anën tjetër është jo partijak. Po themi jo partijak. Nëse po thu jo partijak, ti po thu zoti Abdi Dixhiku. Kjo domthonë është kodër marrëveshjes politike. Marrëveshje politike tani është diçka tjetër. Marrëveshje politike për president partijak, apo? Marrëveshje politike për president partijak. Deri tash nuk o hap kjo më duket. Për president partijak. Deri tash është hap për president jo partijak. Nëse është jo partijak, unë jap dorëheqje për kandidaturën time. Jap dorëheqje sepse po gjendet një i gjithëve. E kush jam unë me mbyll rrugë? Ju thash edhe dje, është shumë e rëndësishme me pas president se ai më quajt Vlau Konjufca. Është shumë e rëndësishme me janë Kosovës në president. Tash, jo partijak, i vjen ulën subjektet politike, e gjej një person, unë s'po them një person i cili kur nuk ka marrë me politikë. Nuk jam të thonë ashtu. E nuk jam të thonë një person që kur nuk e ka votu. Asnjë, se na jemi qytetarë, në fundit se cili pe juve e keni